Barcelona ka lajmëruar se Erik Abidal duhet të nënshtrohet një transplant i mëlçie dhe kjo gjë rrezikon seriozisht karrierën sipas një eksperti spanjoll. Sipas Rafael Matesanz, presidenti i Komisionit Kombëtar të Transplanteve në Spanjë, është shumë e vështirë që mbrojtësi francez të rikthehet të luajë futboll. Gjithçka do të shkojë mirë, por futbolli është një sport kontakti dhe pas një transplanti organi gjë e vetme që duhet evituar është goditja e vendit ku është kryer operacionin, tha Matesanz. Për Marka, ndërkohë pas sorteut të Ligës së Kampioneve që vuri përballë Barcelonën ndaj Milanit, Guardiola i rikthye çështjes Abidal. Është një njerëz që e vlerësojmë shumë dhe që e duam shumë. Tani po kalon një moment të vështirë dhe duhet të kurohet për të vazhduar një jetë normale. Janë gjëra që ndodhin. Neve na ka ndodhur me Abidalin dhe Villanovën, vend si Guardiolas, ai e di që ne jemi të gjithë pranë tij, deklaroi trajneri i Barcelonës.